Ditët e fundit të gjithë përdoruesit e pajisjeve Apple, kryesisht ato celulare iPhone, po përballen me mesazhe të pazakonta. Policia shtetit I ka bërë thirrje qytetarëve të tregojnë kujdes të shtuar, pasi dyshohet se janë një rrezik real të një sulmi kibernetik. Nuk janë përjashtuar mesazhet e rreme lidhur me shërbimet që ofron Posta Shqiptare për të përfituar nga qytetarët. Duke pasur parasysh që Posta Shqiptare ka një shtrirje të gjerë dhe ne kemi si platformë tonë dërgimin e mesazheve në momentin e mbërritjes së objekteve postare dhe për këtë arsye vijnë mesazhet të cilat ne I dërgojmë si Posta Shqiptare në momentin e mbërritjes së objektit postar. Domeni kryesor I postës shqiptare është posta shqiptare pikal, nuk është posta shqiptare VIP. Më te ekspertja IT-së tregon hapat se si qytetarët të mos bien prej këtij sulmi kibernetik. Më duhet që të sqaroj që të gjithë qytetarët duhet të fshin mesazhet që kanë ardhur drejt tyre. Nuk duhet të përgjigjen, sepse në momentin që klikohet tek linku I cili është dhënë në dispozicion, atëherë ato duhet të paraqesin një formular dhe të plotësojnë një formular I cili shkon direkt në hakerimin e të dhënave të tyre. Autorët që dërgojnë këto mesazhe për të përfituar besueshmëri përdorin emërtimet e institucioneve të ndryshme shqiptare, siç është edhe Pasti fundit I konstatuar nga një adresë jo reale postës shqiptare, thuhet në komunikatën e policisë së shtetit.